të televizionit Osman, një përshëndetje veçantë shkëmbë për të gjitha juve femra kudo që jeni. Unë po e shfrytëzoj rastin që tani t'u uroj 8 martin ditën e juaj. Për momentin gjendëm këtu tek restorant Dajti, siç po e shihni këtu është duke mbizotruar një atmosferë shumë e mirë, për këtë atmosferë është duke u përkujdesur këngëtari Meda. Po e shihni që këtu ka shumë vra dhe vajza, të cilat kanë ardhur ta festojnë 8 martin, pra ditën e tyre të gjitha së bashku. Ne tani do shkojmë së bashku, t'i vizitojmë dhe të shohim se si po kalojnë ato sonte. Shkojmë së bashku. Përshëndetje. Unë du fillimisht me ta uru 8 martin, urime. Faleminderit gjithashtu dhe juve, urime. Faleminderit, edhe si po kaloni këtu sonte? Mirë, shumë. Edhe me kënd keni ardhur? Me momin. Edhe po pëlqen atmosfera që ka kriju Meda sonte për juve? Po, Meda e një fëmi, është këngëtar i mirë edhe fakt e kena bëj ekstra udhtimin për Medën. E po shumë mirë, keni ardhur për ndonjë vendi më të lartë, prej kuj? Prej Zvicrës, Bazelit. Një arë prej Zvicrës me e festu 8 martin këto shumë mirë. Po. Me që nënën e pas ke këto afer, me siguri që kësaj vetë si a ke uru 8 martin, po cili kish me qenë urimi jëtë për gjitha nën atjera, për gjitha gratë ku do që janë? Tjenë shamë më të lumëtur, të kanë shëndet, sparki, edhe ti kanë familje në ofër, fëmijën që i kanë ata jashtë, ti kanë ofër për gjitho fest që vjenë, se unë e di si është kur nuk e ki prindri në ofër, kur është gjitho fest. E se ki ofër është diçka mungese madhe, edhe i shola i kam fëmijën ofër. Faleminderit shumë, edhe kalofshi shumë mirë sonë. Tung. Mirë, përshëndetje. Përshëndetje. Si po kaloni sonte? Shumë mirë, me qenë se atmosfera është e mirë për momentin, shumë mirë deri tash. E kam edhe një atmosferë mrekullueshme ashtu si që dini me kriju ju të tilë. E mirë, sot është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas, me siguri që keni ndo një urim për gjitha gratë, mirë po dhe për femra cilat janë veçanta një jetën e juj. Sa i përket më sëmonë atmosferës, në shta nuk është nivel si gjithmonë, se jam pak me gripë, pak i ftofun, po besoj që do të kalujmë shumë mirë, sepse në kam jetë edhe një pjesë edhe besoj që do të kalujmë mirë. Sa i përket të të marë, se tonë një uroj gjitha nanave dhe motrave shqiptare, ku do që janë, normal që nanë së temat shumëti, mirë po gjitha nanave marë botën ku do që janë, jore nga zemra, të gëzojnë 8 marsin për shumë vjetë. A keni bunë do një dhuratë sot për 8 mars? Po, unë fatkecishtë sot nuk jam në shpi, dhe me thonë jam në Kosovë, është normal që është pja jam, mirë po familjen e kam në Gjermani, bashortën me fmitë dhe nanën kështu që masi që të klena atje pa tjetër së të të bojmë. E do me shfridzu këtë intervjist me juru 8 marsin? Unë ja uraj për zemrësisht, ta është gjitha nanave, po ma shumë të nanë zdefë. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Faleminderit.